ajo tematika e kryesore ose e të gjitha tematikave të, të surës uh, hujurat, është imani, besimi, kjo përshka këse. Në të të mëdhët ajete, 15 herë përmendet në format ndryshme besimi. Thash, 5 ajete fillojnë me, ja ju ledhina, amenu. E, përmendet ulaike ledhine më të hanë Allahu kulube hum li të takua, Allahu asë provoj zemrat për devot shmëri. Përmendet bi se lismu lë fusu iman, sa emër i keqë është rebelimi mas imanit. Do më thonë, në 15 ajete flitet për imanin, në 15 vende, në kuadrë të 18 ajete të kësaj surë. E pastaj, mundemi me thonë se imani e, në këtë rast manifestohet ose degzohet në në nëntema në tjera që realisht djetarët kanë thonë se janë gjasht kryesore. Tema e parë është prioriteti që duhet këtë besimtari, mësë dhonja për parësi askujt për Allah dhe dërguarit të ti. Dhe thonë që kjo është tema e parë, edhe është tema është zakonisht e madhe edhe rëndësishme, shpresoj që ndoshta në ndonjë nga emisionet e arshmet në ipet mundësia të atrajtojmë në njërë të veçantë për shka këtë rëndësisë që ka. Temë tjetër është mirësjelja me djetarët. Se, mm -hmm. në këtë rast, mirësjelja me pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem ishte sprova e e besimtarve që ishin bashkohanik të ti. E, ata që erdhen mas tyre, sprova e tyre edhe në raport me dërguarin është pak më ndryshe, saj fizikisht nuk është mesin tonë, sigur se e thash ma herat, dhe mbetet shqejtëria e shëntria dhe respekti për atë që na e kalon në trashëgimi, që është suneti i tij, hadithet e tij, thaniet e tij, udhëzimet, por është gjithashtu edhe sprova jon tash kush është? Sprova jon është janë janë dietarët bardhësit e asaj diturie që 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 e kalon në trashëgimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe është një edukat për cilën njeriu vërtet ka nevojë në çdo kohë edhe ka nevojë kudo që të jetojë. Në temë e tretë është devotshmëria edhe lidhja e saj me rregullimin e gjendjes së zemrave të të, të besimtarëve. Një temë tjetër konkrete, por shumë interesante, nga se dikujt mund t'i duket për shkak të asaj se është shumë praktike, mund t'i duket edhe banale, megjithatë është jashtëzakonisht e rëndësishme për arsyesë se nëpërmjet kësaj rregullohen të gjitha raportet edhe mënyrat rrugët, shtigjet ka çarkullon njeriu, ka të, të bëjë me verifikimin e lajmeve. Ja ju helledhina amenu in gja e kom kun fasi kun bina be in fete që keni arë nëse ju vije një njëri i dyshim të me një lajmë, verifikojeni atë, Kjo është jashtë zakonisht e rëndësishme për të gjitha aspektet e jetës njërzore. Pas taj një rëndësit të veçant e, i kushton kjesure e, livjes mes njërzve, vlasni lëkot. U, dhe është e, إسلامي و إيماني رتب ريثيبروكي قالت الأعراب و آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا بدوينا ثان نايمي بس الله فات ثويو قالت الأعراب آمنا ثويو نك, نك ياني بس امتار بو ياني Çka do të thotë kjo? Jo që ata nuk nuk janë muslimane, e mohan Allahu të çenin të tyre musliman, por në një farë mënyrë dëshiron Allahu i madhruar të na bëjë të qartë se edhe në ushtrimin ndaj tij ka disa nivele. Niveli i avancuar është me i thon vetit besimtar. Amen na, që e te i kalon atë nivelin e formalitetit, e ka dhe një, e ka dhe një esenë se cilat duhet të vi në shprejhe, pra islami dhe imani në, në relacion dhe reciprok.